Mbi pesh, mungesë përqendrimi, dëmtim të kockave dhe diabet janë disa nga pasojat që rendisin dietologët për konsumin e tepruar të pijeve energjike dhe ato me sheqer të shtuar. Ne nuk ja këshillojmë të rriturve, jo më fëmijëve dhe adoleshentëve, përveç se përmbajnë në sasi të lartë sheqeri, përmbajnë sasi të lartë kafeina, e cila gjithashtu ndikon në zhvillimin e sistemit nervor, jep hiperaktivitet tek fëmijët dhe nganjëherë edhe shqetësime në mungesë përqendrimi. Duke mbështetur fort nismën ligjore që ndalon konsumin e këtyre pijeve për personat 9-18 vjeç, dietologja Garuci shpreh se diçka e tillë duhet të ishte menduar edhe më herët. Janë kalori të cilat janë të dëmshme, domethënë të gjithë ato procesin e kalorive ditore që fëmia duhet i marrë, duhet i marrë në mënyrë sa më të mirë dhe të shëndetshme, jo me bomba kalorike dhe me produkte që kanë zero vlera ushqyese. Ajo thotë se gjithnjë e më shumë po rritet numri i fëmijëve të varur nga konsumi i pijeve me sheqer artificial. Të gjitha studimet e fundit që vijnë shkencore tregojnë që keq ushqyerja, të gjitha këto produkte pra bëjnë që fëmijët të jenë më të rrezikuar ndaj obezitetit dhe mbi gjitha mbi diabetin e tipit 2. Në këtë rast, thirrja vjen për prindrit që të orientojnë fëmijët vetëm drejt lëngjeve të freskëta dhe me sa më pak përbërje sheqeri.